Unë votoj për veten. Vota juaj e drejta juaj. E drejta juaj legjitime e cila nuk kërkon asnjë kompenzim monetar. E drejtë e barabartë e të gjithë qytetarëve. Ndoshta të gjithë prej nesh jemi zhgënjur nga proceset e kaluara zgjedhore, mirë po sërish them, duhet patjetër të votojmë sepse nëse nuk votojmë, kush do vendos për fatin ton? Kush do vendos për të ardhmen ton, për gjeneratat e reja? Unë votoj për të ardhmen, unë votoj për rinin.